Universiteti i Tetovës dhe Universiteti Hagi Zeka nga PEJA e Republikës së Kosovës nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi. Marrëveshjen e firmosën rektori UŠT-s profesor Vullnet Ameti dhe rektori Universitetit Hagi Zeka profesor Fadil Milaku. Qëllimi i kësaj marrëveshje bashkëpunimi mes UT-së dhe Universitetit Hagi Zeka është zhvillimi i bashkëpunimit akademik në nivelin e studimeve universitare, si dhe zhvillimi i aktiviteteve kërkimore, shkencore dhe kulturore. Rektori i UT-së, profesor Vullnet Ameti, tha se sipas kësaj marrëveshje, palët janë dakorduar që të zhvillojnë aktivitete me interes të përbashkët në fushat akademike. Me këtë marrëveshje, dy institucionet tona do të kenë mundësi që të bëjnë shkëmbim të stafit akademik dhe administrativ, shkëmbim studentësh të cikleve të ndryshme të studimeve, për periudha semestrale studimi ose për periudha të praktikave, aktiviteteve dhe publikimeve të përbashkëta në kërkime shkencore, pjesëmarrje në seminare, konferenca, evenimente dhe takime akademike, shkëmbim të materialeve akademike si dhe informacione të tjera të nevojshme, programe të veçanta akademike, afatshkurtra e tjerë. Sipas marrëveshjes, bashkëpunimi do të mbështetet mbi bazën e parimeve demokratike dhe në pajtim me autonominë dhe lirinë akademike të dy universiteteve.